Pas asfaltimit të segmentit nga Maqillara deri në doganën e Platës, firma që ka me nën koncesion këtë segment të rrugës së Arbërit, ka nisur hedhjen e shtresës asfaltike edhe në segmentin tjetër. Mjetet e firmës po punojnë prej ditësh për hedhjet e asfaltit në këtë pjesë të rrugës së Arbërit. Puna ka nisur nga rreth rrotullimin afërsi të urës së Çerenecit e po vijon drejt Platës. Të parë që përfitojnë nga asfaltimi i kësaj rruge janë banorët e fshatit Gjoricë poshtme. Ata tashmë kanë një distancë më të shkurtër komunikimi rrugor me Peshkopin apo me Bulqizën. Me ndërtimin e plotë të kësaj vepre shumë të rëndësishme rrugore për verilindjen, distanca me kryeqytetin shkurtohet në më pak se 1 orë 30 minuta. Por banorët kërkojnë që të ndërtohen edhe kalimet nga një ran në tjetrën të Karaxhatës. Ata shprehen se nëse nuk ndërtohen nën kalime apo mbi kalime, rruga e Arbërit do të shndërrohet në një rrugë aksidentesh me pasoja në humbje jete njerëzish. Shumë mirë, ka bërë një punë shumë mirë. Shpresat i kemi se do të përfundoj. Asgjë shumë probleme. Për një orë gjithë shkosh në Tiranë është një gjë shumë e madhe. Shumë mrena orës ne shkojmë në Tiranë me këtë rrugë. Vetëm kemi një ashtu që të na bëhet rruga poshtë, rruga lisë për këtë fshatin. Këtë kemi ma problem se nëse ndalin fëmijët këtu atë. Me të thonë ato strada delin në ato stradë fit. A i rruga lisa, a i du të bëhet pa qire. A i premtohen e kanë fut në bashki i për të fut. Shkare ta bëj bashki i asë, kur të e bëj zdim gjama. A i të joshme. Pa tjetër që, pa dilet e këtu, zdilet këtu. Se këtu shko maqina me 200 nërë, ku dilet në këtë gjatë, në këtë rrugë këtu, zdilet. Të ne më i rrështë që rruga lisa du të bëhet pa qire. Ky është i vetmi segment i rrugës Arbërit që po punohet në zonën e Bulqizës dhe Dibrës, ndërsa puna më e madhe është përqendruar në lotin nga ura e Vashës deri në fshatin Bastar të Tiranës, ku po ndërtohen ura e tunele.